Mos mu sill sikur realisht po të shqetësoj me një pyetje. Se e di që nuk të shqetësoj me një pyetje. Po nuk po, ore, shiko. Tash di them. Shiko, mbaj vendin tat, ashtu sikur mbaj vendin tim. Pse, se të bëra një pyetje, unë nuk po mbaj vendin tim. Po jo, të shqetësoj, se akoma po e përkthen sikur po të shqetësoj. Pse të bëra një pyetje. Po ça pyetje mi po mban? Po pse ma kthen muhabetin mbaj vendin tënd në mes kësaj bisede? Po mbaj vendin tënd sepse unë isha në një bisedë, unë po flisja për diçka, po flisja për veten time. Shumë bukur, dhe unë e di që mbaj vendin tim, dhe unë isha kurioze se çfarë po thoje dhe prandaj pyeta. Mhm. Tani, edhe një herë djalë, a po të shqetësoj unë ty pse pyeta, duke mos e ditur që ishit në një bisedë shumë ultra speciale, po private, vetë të dy? Po të shqetësoj? Okej, pra, vazhdo. Çfarë gjuhe? Çfarë gjuhe? Çfarë të bëra që tu gjuha? Ulu fol si njeri mi goc. Kujt i bërtet kështu? Kush kujto se jam unë? Sepse nuk ka lidhje bërtitura. Ulu aty, në qoftë se do me thonë diçka, shprehu. Nuk ka lidhje bërtitura, po ja pra ti nuk po dëgjon, nuk ka lidhje a flet me zë të ulët, a flet me zë të qetë.